Në Maqedoni po shtohen reagimet ndaj planit të qeverisë për ndërtimin e një kishe ortodokse në sheshin e kryeqytetit. Kryeministri Nikola Gruevski thotë se Shkupi duhet të ketë një kishë në shesh ashtu siç kanë metropolitë evropiane. Ndërkohë Bashkësia Islame në vend kërkon ndërtimin e një xhamie që ka ekzistuar po në atë shesh deri në vitet 20 të shekullit kaluar. Siç njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani, çështja i ka kaluar tani gjykatës kushtetuese e cila pritet marrë një vendim. Qeveria e Maqedonisë ka ndarë mjete financiare nga buxheti për ndërtimin e një kishe në sheshin e Shkupit. Kjo gjë ka shtuar zemrimin e shumë grupeve, qofshin akademike, etnike apo fetare. Shteti i Maqedonisë sipas kushtetutës është i ndarë nga feja dhe rrjedhimisht qeveria nuk do të duhej të avancojë ndonjë nga religjionet e këtij vendi. Kryeministri i Maqedonisë Nikola Gruevski dëshiron një shesh sikur metropolat e vjetra evropiane që kanë kisha, ndërsa shumë arkitekte kanë paralajmëruar se ato kisha janë ngritur qysh në mesjet dhe se sheshi i Shkupit nuk duron çfarëdo objekti më shumë sepse i zihet fryma. Kisha e Shën Elenës dhe Nikolës e rrëzuar në tërmetin e vitit 1963 e ka frymzuar kryeministrin Gruevski që ta rindërtoi, por jo në vendin ku ka qenë ajo, për 10 metra në drejtim të sheshit. Nga ana tjetër, Bashkësia Islame në Maqedoni kërkon ngritjen e xhamisë Burmali, aty ku ka qenë deri në vitet 20, kur është rënuar dhe mbi themelet e saj ishte ngritur shtëpia e oficerëve nga pushteti i vjetër Jugosllav. Asma Xhahangir, eksperte e Kombeve të Bashkuara për liritë fetare, e cila qëndroi në Maqedoni, tha se ishte shqetësuar kur kish mësuar për pengesat dhe dhunën ndaj studentëve të arkitekturës prapakjavësh, të cilët e kundërshtonin përmes një proteste paqësore planin e qeverisë për ngritjen e kishës në shesh. Zonja Xhahangir nuk deshi të komentoj mbi buxhetin e qeverisë që po e ndan për ngritjen e kishës ortodokse, ndërsa tha se është në pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese të Maqedonisë, tek e cila kanë arritur ankesa për këtë çështje. Ajo theksoi nevojën e një debati të thellë publik dhe veprimin e shoqatave civile në vend. Zonja Xhahangir tha se ishte e njoftuar se kisha do të ngritej në vendin ku dikur ka qenë shtëpia e lindjes së nënës Terezë në sheshin e Shkupit. Unë, tha e dërguara e Kombeve të Bashkuara Xhahangir, kam respekt të thellë për nën Terezën sepse vinte nga pjesa e njëjtë e globit, por shtoi se u takon maqedonasve të vendosin për fatin e qytetit të tyre. Partitë politike shqiptare nuk janë prononcuar në lidhje me planin e qeverisë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.